Në gjithë mërzit të mire. Ama neve do të me kuptu një sen. Me të thonë dikush, apo shkon në Zvicër, me punue, me fitu. Në që kina me thonë, jove pori në shkop, po të shkop s'ki perspektive, me një rohë, që kime bo? E thotë, vala, ti që vëllën, vala, përshkën Zvicër, 5.000 euro, 5.000 frank, 6.000 frank rohë, shpirë më të mirë, rukët më të mirë. Neve, që ka përna thotë Allahu? Thotë, wal akhiratu khairun, wa abka. Akhiratu është ma e mirë. Nuk mundet kjo dynja më krasu ma e rritë. Nuk mund më krasu. Rahmetli gjithë këta, familjarë të jush. Edhe gjithë atët që shkon. Kanë shku kosh ma mirë se këto. Pasha Allahun, po. Edhe në nga kanë herë pëse në shtohet mërzia. Se na halasim i bindë, sa duhet, se kjo dynja këtë kina me lanë. Bënë shka duhet, të palatin matë mirë në botë bënë. Kush ka me të pavdhek, miliarderat? 103 vjetë njërpi miliarderave këtu, 5 transplantime zemrës i ka bo. A më në fund, apet ka vdhek? Ska. Doktorat, që këtë neve në jopin i lachin, ata nuk vdesin, po edhe ata po vdesin. Diktator që këtë ushtrinë e ka me veti, ku të tonë, që ka të tonë banë? A ka me të pavdhek, dikush për atime? Ka në vdhek edhe. Kina me vdhek këtë. Na këtë kina me lanë këtë dynja. Problemi është ku kina me shku. Ne si musliman besojnë, hakikat besojnë, se kina me shku në gjennet. Se kush e ka shahadetin, kush e ka namazin, kush e ka punë të mirë, në gjennet ka me shku. E gjenneti është ma i mirë, jo gjenneti. Jo gjenneti, po një grimë që vogët e gjennetit është ma i mirë se këtë dunjoja dhe shkatë ka dunjoja. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë: "Wala qaba qawsi ahadikum fil janna khairun lak min ad-dunya wa ma fiha." Kesh vend xhenet sa ni shkop. Shkopi sa ze vend ku të bëre ni shkop që bastoni që e marrin haxhiler. Sa ze vend? Thot çaq me pas vend, veç gishta të mirë nuan. Çaq me pas vend xhenet është më mirë se dynjaja që ka kënte. Kush mundet me zaptu këtë dynjë sot? Kush e ka këtë dynjë? Miliarderi më i madh i ka 120 miliardë. 40 miliard. Po është këtë pasenia e dynjas, nuk është këtë pasenia e dynjas. Andaj, atje